Jati i Flamur Pislit, Nuredini, kërcënon sërish me jetë drejtorin e përgjithshëm të Policisë së Shtetit, Artan Didi, 15 vite nga pengmarrja autobusit me pasagjerë grek, ku mbeti vrarë Flamur Pisli dhe një shtetas grek, rreth 30 persona mes tyre familjarë të flamurit dhe përfaqësues të shoqatës së emigrantëve, protestuan sot në qendër të qytetit të Elbasanit, ndërsa i kërkonin drejtësisë zbardhjen e kësaj ngjarje. Protestuesit me pankarta në duar ku shkruaj duam drejtësi, djali ynë nuk ishte kriminal, u drejtuan më pas për në Qafë-Krrabë, në vendin ku ndodhi vrasja. Në fjalën e tij, ati Flamur Pislit, Nuredini, u shpreh se ka ardhur koha për të vënë në vend dinitetin e të birit, e ndërsa shtoi se nëse faktohet se Artan Didi është vrasësi i të birit, atëherë ai do të bëjë vetë gjyqësi sipas kanunit. Kanuni thot, nëse më vret, kam detyrë të njoftoj. Ku ka 5 vjet të desh ta mbyllin çështjen. Tani unë e thash, ata që kam thonë nuk e tërhequn sikur më bëhet mes Elbasan. Prandaj, çka ke thënë? I kam thonë çop në televizion, i kam thonë qofse ti ke vrarë djalin tim, unë kërkoj me ty zbatohet kanuni. Të afërmit e Flamur Pislit kryen homazhe në vendin ku ai mbeti vrarë gjatë një aksioni policor për lirimin e pengjeve në një autobus të ardhur nga Greqia.